O Zoti im, të lutem, bëje këtë qytet të sigurt dhe më mbro mua e bitë mi nga adhërimi i idhujve, statujave të gurve. O Zoti im, më bën mua nga ata që e falin namazin, edhe pas ardhësit e mi bëj prej atyre që e falin namazin, pranoj lutjen time, o Zoti im. Zoti im, më fal gabimet, më fal gabimet e mia, fali gabimet e prindërve të mi, fali të gjithë besimtarët ditën kur jepet llogaria. O Zoti im, më shiroj ata dy prindrit e mi sikur ata më edukuan mua kur unë isha i vogël. Amin.